Prej disa ditësh ujë sjellës kanalizime Durrës po punon për zhbllokimin e kolektorëve të ujrave të shiut dhe ujrave të zeza. Ky kolektor ka shumë vite pa u pastruar dhe për këtë arsye gjatë sezonit të shirave ka krijuar vazhdimisht probleme me përmbytjet. Pas pastrimit të kolektorit kryesor në rrugën Egnatia, nga hyrja e portit deri tek ish rajoni i policisë, mjetet e ujësjellësit janë përqendruar në rrugën Mujo Ulqinaku dhe rrugën Kristo Sotiri. Drejtori i ujësjellës kanalizime Durrës, Spartak Kovaçi, është shprehur se paralelisht me punimet që po kryhen bashkia për rekonstruksionin dhe asfaltimin e rrugëve, ne po punojmë për të zhbllokuar kolektorin e ujrave të shiut dhe të ujrave të zeza, me synim që të minimizojmë në maksimum fenomenin e përmbytjeve. Të njëjtën punë që bëmë në rrugën Egnatia, do vazhdojmë ta bëjmë në gjithë rrugët e qytetit. Do vazhdojmë me pastrimin e kolektorëve të ujrave të shiut dhe të ujrave të zeza. Po shfrytëzojmë rastin që këto rrugë janë bllokuara nga bashkia e Durrësit dhe po rikonstruktohen. Ne do të vazhdojmë punën tonë me mjetet tona teknologjike, me punonjësit tonë dhe me bashkëpunimin me bashkinë e Durrësit për të pastruar të gjithë këto kanale që të minimizojmë sa më shumë këtë fenomen të përmbytjeve. Kreu i ujësjellës kanalizime është shprehur se brenda një muaji vihet në funksion ujësjellësi i ri për qytetin e Durrësit, i cili sjell 3 herë më shumë ujë se sa furnizohej qyteti më parë, me synimin që furnizimi të mbërri në 24 orë. Brenda një muaji përfundon investimi i ujësjellësit të ri për qytetin e Durrësit. Investimi fillon nga Fushmiloti dhe mbaron në qytetin e Durrësit. Do të rrëfishohet sasia e ujit në qytet dhe ne brenda një kohë të shkurtër do shkojmë në 24 orë furnizim me ujë për gjithë qytetin e Durrësit. Në prag të sezonit turistik, fal disa investimeve të kryera në qytet dhe zonën bregdetare, kreu i UKD jep garanci se nuk ka më gropa septike apo ujra të ndotura që të derdhen në det. Ndër të tjera, gjendja e kolektorëve të ujrave të shiut paraqitet problematike, pasi pjesa më e madhe e tyre kanë më shumë se 30 vjet pa u pastruar, duke sjellë përmbytje të shpeshta në raste rreshjesh.